Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me emisionin Arkivi në Radio Televizionin e Kosovës. Shkrimtar, etnolog e arkeolog, që u dallua sidomos në lëmin e zbulimit dhe të afirmimit të traditave etnokulturore të shqiptarëve. Përgatiti veprën madhore kanuni Leg Dugaxhinit, pjesës cilës u botua edhe në revistën Hylli Dritës, ndërsa si libër doli në vitin 1933 në një parathënie të Gjeçfishtës. Kjo vepër është një monument I së drejtë zakonore të shqiptarve dhe bëri të njohur autorin në rrethonat shkencore. Shtjefën Gjeçovi lindi në Janjev, Kosovë, ku mori mësimet e para, kurse të mësimet tjera I kreu në kolegjin Franciskan të Troshanit për të vijuar më pas studimet teologjike në Bosne. Shërbeu si famulitar në vise të ndryshme, si në Pej, në Kurbin, në Gospeç e tjerë. Në Arnesht të Zarës punoi për një kohë si mësues I Shqipës. Më pas ai u kthye edhe në Kosovë dhe vazhdoi të jepte mësimet në Zym të Hasit. Gjithë veprimtarinë e tij të shumashme kulturore, falim, e përshkon avetarizmi. Kjo veprimtari u bë shkak të vije në shenjë e që më pasaj u organizua dhe vraqja ti me 14 tetor 1929 në Zym të Hasit. Për të folur për veprimtarinë e Shtjefën Gjeçovit, në studio kam ftuar publicistin Frok Kristaj. Mirëse erdhe, zoti Kristaj. Mirëse gjeta. Kur e bëra këtë hyrje, natyrisht na kujtohet që Shtjefën Gjeçovi fillimisht ishte një mësues I vyeshëm që shpërndau mësimet në gjuhën shqipe. Për te I kësaj, ai ishte edhe një adhëtar I devotshëm. Çka ka lënë mbrapa Shtjefën Gjeçovi pas gjithë këtyre viteve? Atë Shtjefën Gjeçovi u shkollua për meshtar I rendit Franciskan dhe pat fatin që të studioj në Bosne, në Bosne e Hercegovinë, ku kishte adhëtar të fortë dhe shkrimtar të njoftur krahët cilët I kishin dhënë mësim atje. Dhe ai ishte, të quaj kushtimisht, ishte infektuar me atë adhëtarizëm dhe ishte kthyer në trojet shqiptare. Në vend lindje përveç detyrës meshtar që ishte shkollu për te, ai I vuri vetës detyrë që të hapi edhe shkolla Shqipe. Shumicën e rasteve, ai gjatë 30... A një kohë kishte dhëmësim edhe në Kroaci, në gjuhën Shqipe? Në Arbënesht të Zarës. Të Arbënesht të Zarës ka dhënë 6 muaj. 6 muaj. Për 6 muaj ka dhënë mësim atje, ma dhe në pretit e kanë largu për shka që ende për nuk dhjenë pse, edhe ka shku në Livëno. Ti ka shërby, ma vonë është këthy në përstëri në Shqipëri, në dëmëhën Shkodër, edhe ka shërby në troje shqiptare, që ka kalu ma vonë, jo me dëshirën e ti, ka kalu në Kosovë, edhe të një dijet e qështë që ka në gjamë e ta për, do të thamë këtë se Gjeçovi, përveç që ishte shkolluve për meshtar, preokupën të shumë edhe që është e kulturët shqiptare. Në veçanti, ju kishte përkushtue arkeologjisë. Deri atëherë, asë kushë se kështë të bëhë hapin e parë në arkeologjinë shqiptare. Ajo është I riu I parë që është marë me arkeologji, me etnografi, por ka kryo dhe detyrën e mësuesit. Natyrisht, në vendet ku ka shërby, ai gjatë 30 vjetëve sa ka shërby në detyrën e meshtarit, 20 vende ka punu dhe në shkolla, prej tyre 11 I ka hapë vetë ai. Natyrisht. Do të kemi kohë sigurisht të flasim për më shumë, të shpalosim pak nga jeta e Shtjefën Gjeçovit. Por para se të vazhdojmë bisedën, preferoj të ndjekim një dokumentar të viteve 70-ta, ku Shtjefën Gjeçovi të shpalosin pak për adhëtarin I cili bëri bujnë atë ko, duke mbledhur nga gojëdhënat e njerëzve në përgjitha trojet e Shqipërisë dhe Kosovës, ato të cilat I përmbledhin në një vepër të veçantë që ishte kanuni Leg Dugaxhinit. Të shohim një dokumentar dhe pastaj do të kthehemi prapë në studio. Thank you.
Dalën për veluse helmin me gëzimin I kryqëzoj dhe për një herë zbrazi gotën satanake. Djeli vjesht takat e dit për herë të fundit ja përcoli këmbë duar, faqe e sy. Ishte I madhë, ishtar I madhë si folklorist dhe si njeri. Dhe do t'jetoj derisa në këto shkrepa do t'jashtroj mysafirit sofrën me buk, kryp e zemër. Gjerom janjevën për t'i zënë ngojet minjerat e dikushme të argentit e asë zejet e njohorat e saj. E përmendim atë si vend lindje të Ndre Bogdanit, njërit ndër hartusit e gramatikës e partë të Shqipes, dhe Shtjefën Gjeçovit, kryeziu të patriotit si patrembur me pushke pen, në zimin e vetëdijes kombëtare, pjeshtarit e studiusit të palodhur të folklorit, etnografisë, arkeologjisë, historisë, gjuhësisë, drejtësisë, mësuesit të vullnetar të popullit. Në janjer takuam edhe të mesën e cila pos kujtimeve të shumta për dajen e saj, ruajti me dashuri plot 50 vjet të disa fotografi. Kopertinën originale të dhoshkrimit të kanunit të Lek Dukagjinit, në teshave vullën dhe korespondencën ndërka që në muzeu në Shkodrës ruhen postierash arma dhe shkopi ti, të cilin e gëvendi me majë brisku, duke skalitur në të më një dashuri e respekt e emrat e fshatrave ku punoj, ku gërmoj e gjurmoj, ku amësojnë zonësve më tepër ilegalisht të shpronjat shqipe, prejar bënesh shqit të zarës, rafshit të dukagjinit, mirditës, vlorës e hasit. Në vitet kur populli shqiptarë bënte përpjekje të mëdha për të heqen nga supe të robërinë rënd osmane. Në këtë shtëpi, 150 vjet më parë, më 12 korrik 1874, familjes Gjeçi, si quhej në fillim, I lindi djalë. Lindi një pushë kryngritëse më shumë, personi që begatoi kulturën kombëtare. Në varfëri s'ka fëmiri të ljumëtur. Ky fat e përcolli edhe më hilin apo hilin si e përgëvenin Shtjefën e vogël. U rriti leckosur dhe uritur, si kur edhe shumë fëmijë të tjerë të lagjes në për këto rrugice. Mësimet e fillore si kreusin zënës I më I zellshëm. Gjendja vështirë ekonomike familjes, me që jati ishte bujk I varfër, nuk I lejoj të vijojnë në një shkollë tjetër, post regjistrohet në kolegjin Franceskan të Troshanit. Sot në këtë ndërtese të kuvendet të dojkurshëm Franceskan, jetojnë e punojnë kooperativistët e fshati Troshanit. Ato dikur ishin në shërbim të fretërve e gjakonjive franceskaj, që të izoluar nga jeta e bota ushtronin predikimet fetare. Kjo shkoll I ofron të Shtjefënit dhe shokut të ti veladonin e rënd të urdhërit fanatik franceskan dhe predikimet prej meshtarit.
Studimet teologjike I vijoi në Bosnjë në kuvendet franceskane të Fojnicës, Dërventës, Banjalukës e Kraševës. Atje shkrojai, shkolloheshin edhe në zonës të tjerë shqiptarë. Që në moshtëre ndjeu në kurrizë shtypjen e pamshirshme dhe varfërinë rëndë që ushtronin pushtetet antipopullore ndaj fshatarësisë shqiptare. Kjo gjendje vështirë la vrrak të thellë edhe në ato krahina, ku ai shërbeu si familitar legal e mësues ilegal në Troshan, Pej, Rubik, laç të Kurbinit, Gomsiqe, Durrës, Vlorë, Shkodër dhe së fundi në zymë të Hasit. Gjeçovi, si edhe veprimtarët e tjerë të quar të rilindjes, nuk e nante luftën për pavarësi kombëtare nga detyra e arsimuesit dhe e mësuesit. Që nga mosha 22 vjeqare, kur kreu studime teologjike në Bosnje, ai ju përkushtua me ngulm edhe detyres e mësuesit, që nga zara e arbëneshit e deri në Vlorë. Mirë po, kudo ishte I persekutuar nga regjimit e kohës. Në zarë u persekutua nga pushteti italian, pasi luftonte kundër italianizimit të arbëneshit të zarës. Në Shkodër, Gomsiqe dhe Theth u dëbua nga austro-hungarezët, nga shkaku se luftonte kundër ideologjisë së tyre për nështrimin e shqiptarëve. Në Vlorë, po ashtu u persekutua nga italianet pasi me pend dhe pushk luftonte kundër përpjekjeve të tyre për ta shtru popullin shqiptar. Në Gjakov dhe Zymb, gjithashtu u persekutua nga pushteti I Jugoslavisë Borgjese. Gjeçovi ka merit të madhe si asimuës e ndër tjera përmenet si nindër themeluesit e parë të bibliotekës shkollore në Shkodër dhe kudo që shërbeu, ai u interesua për themelimin e bibliotekave të tila. Në fillim të këtij shekulli si shumë bashkohës të tij, atyre që ura barë rëndë, por edhe fati e nderi të jenë lëvruese për hapës të liturisë e të kulturës sonë, Çajupi, Mjedja, Shiroka, Drenova, shumë të tjerë, Shtjefën Gjeçovi ngritë zërin për liri të plot. Ngritë unë I burra, qonjë utrima, liri të lypim hakun. Ishte I zjarë të gjatë luftave balkanike. Nuk pajtohoj me planet e fuqive të mdha. Me këtë armë lufton bashkëmalësort e tet gjolulit, me qindra luftetar e patriot që donin liri e pavarësi. Pena ti ishte plak, hylli dritës, Albania, populli, brezirie, shumë të tjera, botonin artiku me emrin e ti të plot ose me pseudonimet Lëkeni Hasit dhe Komnen Kanina. Shkroj shumë, punoj shumë. E deshti gjuhën, se në të zgjoheve të dia dhe krenaria kombëtare. Duan e gjuhën, duan e gjuhën në shqipe si syte balit, duan e popullin që fletë këtë gjuhë. Dhe radhitën veprat, jeta e shëluqis, pajtorës e arkidieqezit të Durrësit,
Markuli Kryeqitas, Agimi I Gjytetnis, Mojse Golemi, Përkthimet Atil Regulli, Shnandov I Paduës, Vajza Orlancit. Ato nuk kanë ndonjë vlerë të madhe letrare sa Gjeçovin e karakterizojnë si punëtor të shquar të kulturës, sidomos së shkencës dhe publicistikës. Në veprat e tij, posa çështjes së religjionit, trajtoi edhe ato të shoqërisë, atë dheut, kombit dhe gjuhës. Shtjefën Gjeçovi nuk ishte marrë me studimin dhe hetimin e çështjeve ndryshme gjuhësore, të gjuhësore të Shqipes, si kur ishte rasti me me mjedin, me logarecin, me gazunet e me tjerë, por zotrimi gjuhë Shqipe, shkrimi saj në njërë të drejtë dhe të pasër, përdorimi I fjalëve të ralla, I shprejhjeve të shumëta, I frazologizmave, thjeshtë Shqipe, Shtjefën Gjeçovin e shqetëson të prore. Si familitar që ishte, ati I takoj të kalon të një kohë të gjatë në visën përshme të Shqipërisë Veriore dhe të Kosovës. Dhe kjo ishte një rast I mirë që në gurën e pasur të popullore të familiarizohej me leksikun e rallë të gjuhësipe, me sistemin e qëndrueshëm, mu themi, të fjalëformimit të Shqipes. Gjeçovi dallohej për një gjuhë skulptorike, mu themi, për një gjuhë vigane edhe për një gjuhë lapidare, të pasur me shumë shprejhje të ralla dhe gjuhësipe, me shumë frazeologizma të kulluata e thjetë Shqipe. Gjeçovi ishte biri popullit, e mësoj popullin, por mori shumë nga përvoja ti shumë shekullore kësaj gurët e gjallë. Si pjellë një punë të mundu më rëndimshme, mira faqe do shkrim, mbeti vepra ti më rëndësishme kanuni I lekë të gazinit, botuar më 1933 pas e vdekjes e ti. Me të, regullat e pashkruara zakonore shqiptare I bëri të pavdekshme. Dhe sot, kur flitet për kanunin e lek dukagjinit, zakonisht mendohet në veprën e Shtjefën Gjeçovit. Ani pse kanuni I lek dukagjinit është vetëm një pjesë e të rati kompleksit të së drejtës së pashkruar kanunore shqiptare. Në këtë kanun, a I mblodhi visarin e pashkruar të traditës zakonore të popullit. Shqiptar. Dhe në këtë mënyrë e ruajti tërë këtë pasuri për pasarësit dhe për gjurmime e studime gjithnjë me të gjëra edhe me të thejnë. Gjeçovi është njëri ndër pionerët e shkencës shqiptare. Posë barletit, budit e Bogdanit të cilët u interesuan për arkeologjin, Gjeçovin e marrin si arkeologun e parë shqiptar. Që në fillim të këtij shekulli merret intensivisht me zbulimin e varrezave ilire. Me dashuri e pasion gjurmonte kudo në për Gërmadha, kisha, kështjella. Materialet e nxjerra nga epoka të ndryshme të historisë sonë I ruante me xhelozi të pashoqi. Lidhur me to shpëroi studimi artikuj arkeologjik si vjetërsoria, një argëtim arkeologjik, trashëgime të Lazgësh, trashëgime Thraku Ilire. Ishte I pasionuar kurdoherë që gjente rrasa gurësh me mbishkrime të mbuluar shekujt e tërë në mdhej. Karl Steinmetz I shkruan. Më tregonte me dashuri të posaçme koleksionin e vjetërsirave që I kishte mbledhur në për terrenet ku shërbej. Për punë të zemshme shkencore, Universiteti I Leipzigut e shpalli doktor shkencësh.
gjojë jam koni çdo vend. Gjithkund jam koni me to, kam I mos. Por se jemi konen në gjojë të kaleja frignit. Jemi konen ka kisha shimë zjergjit e kalukinit edhe aty kur shkum dishka këqyrka. Edhe me duhur se aty nuk kemi pasën gjonët me katarakopje, kasenin e mërë ka dishka mos e shka shtin kanë gjep do guhur si gëjnë ishin po I qitë kanë gjep edhe shkuj ka dishka dhe shtin kanë në përgjep e prap jemi shkuun në përmal kami mos e jemi delen për Miramoj ka këqyr edhe në kolim edhe në kolim që tu I thuj kolim ora kajtazit edhe aty ka këqyr dishka me shtag, me qatë shtag bëjt e vaki me shku këtu e në planej e ka pas një far veni atje onë si kishe moqme e shëj këtë dyqysh e nëj ke aja aty e ndhirë këtë do tulla ishin konë me shkem konë vëshëm të të liqeni I zhivit e ka pas një kali e mbeti ma zveti përdore njëki e lirë këtë e jo në zonësit a mundi me ma të regu ashtë një kishë që tu e vjetëra nuk shkush nuk ashtë nuk ke gjithëta në përlibe në pasi Dhe në nga tërgu e marrë në mu. U shdirë shumë në të poshtë, vishëm të kjo kisha. Kullum të kjo dishkaj. Rëtë kjo gurë, a nej, këmej. Na e lishëm atë ati. Se shka bëj kjo shka si nuk e di. Shpesherë, hajde apet. Me gjithë se pat mësuaj rrugën e të të marrë deti. Hajde dhe ju me mu. Mirë kjo dishka. Qoj kjo ati. Për tjetë. A shka në vetëm gurë. Vitin 1926, Gjeçovi me kërkesën e vetë vjen në Kosovë. Emërohet famulitar I Zynit. Lidhet ngushtë me fshatarët e varfër. Vuan edhe I bashkë me fshatarët e njeruar e të robëruar, virtytet e lartë të ti si burdhan, adbetar, edhe sot rrugën në kujtimin. Unë jam ukleka, du me thonë sa për pas e shjefin, a konë I Zoti. Në kam rreqë me gjashje, me patinë, me sene, me tëna, në kam rreqë dalim s'ka pasin, si musliman, si katolik, si kretë një, I kësyrkaj. Po, e, shmunja, sene, aj, në ka kësyri, si pun doktori, po. Në zemi më konë korili shkollës, aty këm punua, Një më të matë në shkollë, edhe një minjohë me ta, jam një me ka pasë si prishtë me konë. Mirë pa e nuk e konë fetarë, a e konë komëtarë. Nuk ka pasë dalim të aji, salë a e komë. E sa ka mujtë, a I ka një mu komit. A konë ardhëtarë, që mëse pas konë ardhëtarë, nuk kishru emët e katullëve edhe me lonë jetën Për shqiptar, edhe në shtak vetën, emin e katonit ja ka shlu dukinaj. Gjatë veprimtarisë së dy vjeçare në Zym dhe në fshatra tjera, a I hynë punës me zelë në të gjitha fushat e shkencës. Punon shumë, lexon edhe më shumë. Unë në kërë e kom ardhë të kisha, e kom gjithë të ledzu krejtë librat që e ka shkru. Librat e ledzojke komtare, librat e fetare nuk I ka pasati. Eqë, nuk I ka bashku me ta. Me punën e ti, shpejt I përfiton turmat dhe vë kontakte me krerët e kohës. Dhe babën tim, a I kish paspunu. Të baba jam I shkon nimsi I ti për me në mua për me qelë shkollën të Shqipe në zem.
Pushteti Borgjez e njihte si luftetar për liri kombëtare si arsimdashës të shtreseve të gjëra. Ndaj edhe në kartotekën policore figuron si person shumë i rrezikshëm. Ishte I pari intelektual shqiptar që luajti rolin e mësuesit ilegal në Has. Jo, në gjenë që thëtë, për në shtuit, mundi atë unë, dishka, mi o këshillu, ashtu, së pari në tha. E në tines ashtu, ashtu, në shkoa rezimet antipopular, ashtu që shleshin, ku që se bu, shqipë, shkoa shumë kishë, në e pëki libra, në mseki, libra, ku pasru ditash, këndim në për shkollat e para, ashtu o thjerki. Edhe pse mësimi në shkollën e atyre viteve zhvillohej në gjuhë juantare, ai propagonte rëndësinë e shkollimit. E mija në mëzojke, thëjke shkolla onë shte dashne, shkolla onë shte mija, pa shkollë, qëri, kini me mësua, kini me mënua, dhe shkolla se shkolla onë shkonë. A vetë në thëki, hapë një sytë, vjenë, ka marë kohë, që këto kanë një shërbi shumë, juve se unë jam I vjetër, kome di ta mërë mërri atë kohë, a ju keni të bindën që keni me mërri në atë kohë. Ne kështë e këtë tyret, të gjithë, shakë e mësu, edhe. U me dratetim kom qenë në zemë që I shkelqyshëm në të kohë. E, të thëjke atë e tjerëve, mundi e ju më mësu së kërë kërë. Të varfërve u falte të holla për të siguruar fletore lapsa. Aje ka dasë shumë shkollën. Edhe ka qusë njën, trejti ka thonë, shkoni në shkollë. Po, ju ka lonë të holla për lapisa, për fletore, për libra. Mos e lenë në shkollën pa mësu. Pari ilegalisht e pastaj edhe legalisht u ambjell në zemër vulletin për mësuarjen e shkrimlezimit shtreseve të gjëra të etshme për dituri. Shpërndan anekën dhe libre tekste shqip, aso kohë rëptësisht të ndaluarët. Po, kush ka mujtë, të në kanë mësu, shka kanë posë që të vjetë shka jemi na, Një slovë me shkru shqip, këtë gjithë në konë libër dhe shërëve dhe gjionit. Edhe në matë kohë, një libër do të stilë jakës pasionë. Unë e gjithë atë libër, por o ka se nuk dishna asë me gojë abecejë në tërë, heqë. E, I shishën unë atë libërin që kërë libër është diqyshën shqip, një lajkë në lëthine, a I kështë pas ditë me gojë. Të rëndë që fillum në mi, ato libret, me ledzuë, dishka, me gjithë ato gërmet, me mësu ABC, edhe dhe diku mësumë sa mujtën, për akon le faqazim Ramonin në Vërmisë, u dashë kemë shku në Vërmisë në për Kalamoqe, me libë ato, edhe me këtilu e ka 4-5 gërma, e me I lirë unë ato, për atër asë lapë s'kishëm, asë letore s'kishëm, për e këse ishëm rasët në manë, e me guë, bëshën vijë. Për në ato rasët I kështë në pasë në gabim, që në kishë nga pas këthej për mërës për 1 milion mërë. E, ku të përvinë gjëllartë më të kohë, e për I gjojnë ata shkrimet aty, edhe për më kapin edhe për gjojnë në emrin tema tjetë shkru. Ku të mësojnë, po kusë ka mësu ti, ku është, e dëmë rëmë, dëmë u dashtë me disegurë me qitë atë librit. Edhe atë librit e mërën ata. Merke librit shqipë, a I ka I merke nga një qëpinjës atje,
e bike këtu. E u jitke fëmijëve më knuë. Shovinistëve, gjindarmëve dhe mashave të tjera antipopullore, puna mësuese të palodhshëm u bëhet më therë në sy, e ndjekin, e maltretojnë. Po për në foni njëve gjernarëse, për në shojnë, për në më... Hiq më shukut. Më shukut se na jemi tokë, këta një ujë. Na jemi zollë, zollë i ka të në herë në konë në zanin e vetë. A ujtë shkonë, ujtë bjenë dhe. Dhe thonë, ej, ku e të shkuë? Pse së më foli mua? Gjadari, qëtë më nësë të më thonë nëse jem të shkuë në lukoj? Shokon, po kështu i ka lanë shtabë, Shtjefën Gjeçovi. E kanë dinuë, e kanë qutën e rikës të njësë, e kanë mënu. Energjia e pashoqe mësuesit e gjuhës e Shqipe nuk i pëlqen as mësuesit e as drejtorit me ngarkesa shoviniste. Mirë për jarkon dhe mësusa, atër sërbë më fërë jarkon. Edhe i pengojshin fëmijen, se fëmija pësbëllja harrojkin qatë, librën shqipë. Ata i rrishin. Një ditë për të tjetës u quaj, e shkoj thë mësusit, pse për më rrë fëmijen? Se fëmija janë gungëtarë, gungën e kanë shqype. Njënë edhe këta adhetarë, mësë mirë edhe kasjel e karonë flekareshë. I jënë kapë në nërveti me mësusin, edhe në shkollë edhe për jashta. Atere i ka thonë mësusit, se ti pojtanon të mien, për me mësu sërbishten e këne i joshit. E jënë gatru. Kur kanë shkun të mien shkollë, ka po fjallë me direktorin e shkollës. Mille e ka po fjallë. Edhe ka të pojë diska ajt direktori shkollës. Edhe ku ndërshtuun, edhe u ju ka vitën e i karon shtalkë. E që atë janë kon kapë, mos kanë pa ditë nërveti. Po punën nuk ndaloi. Frazët, këngët e tërgimit, fjalet e urta, doket e zakonet mblidhëshin, shënohëshin nga i. Rasa e mbishtrime i qonë të vetë në shkodër. Ertu, në shpiteme, ka zëj një ditë për para. E tha se une që shtogën e kam këtu, edhe e kam dokumenta në to. Kusë së në mërë vesh se kusht, e qoma a meqë e dikush. A shtogën? Ja kom lip jo i herë, po shumë herë, pravish matë mëra me njerë, kur ka bom mërë me dalin me shku për Shqipni. I kom thonë zëtëni, me se mërë që shtoga ma njetë për ta banjë, për ta lipi, me malonë mu këto. Kja shtogë zdo kuj nuk lipet. Kja shtogë nuk lipet zdo kuj. A s'kisa shbesim në mu hisa, dhe duhë dhe te të shpirti, shtogën s'muj me ta donë. Edhe kja shtogë ka me vetën ku jam të shkuun. E padisin si të rrezikshëm, si patriot që zhvillon të propagandë politike kundër pushtetit të kralit, e thrasin, i bëjnë vretje serioze.
Ti e din se feja nuk të ka emrua mësues. Nuk guxon të organizosh më mësim në gjuhën shqipe, as të shpërndash libra shqipe. Përndryshe, do t'ja grobosh vedit varrin. Ai gjengjej. Unë si e kam filluar, do t'a vazhdoj. Unë nuk i frigohem as burgut e as plumbit. Ju bërit të juajem, por mos më thyrëni të vijit më këtu. Ndjekjet e maltretimit e pushtetit të kohës kundër popullit vendosuesit ishin pasojë politikës antipopullore që zbatonte mbretë dhe klikat i shoviniste ndaj pakicave kombëtare, sidomos ndaj shqiptarëve maqedonëve. Lufta ishte e dytë. Në përbuzje, ndjekje, urrëtie, ndasi ndërnacionale. Mbas diktaturës së 6 janarit 1929, jeta e pozita e kombëve dhe kombësive në Jugosllavinë e Vjetër bëhet e padurueshme. Po shpërnguljeve shtitjeve pasojnë edhe likuidimet fizike të shumë përparimtarve. Partia Komuniste Jugosllavisë nxirret jashtë ligjit. Në luftë kundër regjimit të diktaturës ranë viktimë shumë kvadro të dalluara. Gjuro Gjakovici, shtatë sekretarët e Skojit, qindra komunistë Burgosin, internohen. Ndjekjet kundër Shtjefnit janë më të egra. Janë brutale sjelljet e gjendarmerisë dhe perfide ftesat e shpeshta të saj. Kure të shtëpia më vëm thotë mu. Në tha, më kanë thirë, sa gjandar, me shku në 8 sati në Prizren. Edhe tha, nuk kam shka me mbo. Edhe me më vras ka dertë, vrit me për komin tem. Ashtë thore këtu më petë. Masja dhe dite, prej Tirane e ka arë në për Prizren, ashtë thore në promet këtu, kanë kënë besetu me ta. Tha, unë s'kam qare pashku në Prizren. Se kërë erda të shpia e gjeta letrën që më shkun në Prizren. Edhe unë në gjohë pa shku nuk e nuk. Më vëzët një më shka. Unë e tha du më shku edhe shkoj. Edhe tha më ban havau se kështë dhe më të thena mua ju. Shkojnë në Prizren. Bash, shumë herë i mi shkuo, po dita fundi i shkona ditë që i mi shkuo në Prizren, i mi bashkuo, ta ne i kemi shku bashkë, edhe të këne i ka i mi arë bashkë. Pro, gdi ola, edhe unë është. Fjallët e prefektit të Prizrenit janë të ihta e plot kërcnimi. Edhe kjo ka dalë për i prefekturës, edhe ka shku të kisha. Ati o konë i peshbi. Edhe kjo i peshbi i tha, rriti sënë të këtu, më shkon shpi. Jo, tha unë, tha, du me shkur. Vjesht, 14 tëtor 1929. Gjendarmeria vë pritën. Tytat e armikut rrinin të gatshme të vjedhin zjarr. Kur e ndëshua ata me qitë në ta, për të konë të tregu dishka një farë lidhje stindës. Qysh vjen vjeshta, qysh vjen për vera, që ka vjen e që shpend që shkujnë e që si se në shakon, atare kur e ndëshua ata më arëm, ka burra më thluni më arëm. Ate tja ka më gjypur. Ata e kanë dretu push, e kanë kejt në zemë i kanë ro. E atë hera e raj, në shfin. Ate dhe përsroni edhe i heri kanë ro në sy, ka dalë në kry, shumë edhe kanë betë rane. Muzika.
par migru u zimit, po më thot, nusë, nusë, shtetë të se ta kanë vrapa për shtetën. Edhe unë u qova shkolla. Ishte profekti aty, ishte ky vodniku, majori, plot, gjandarm, plot ishin kom, nuk më lanë, unë u ktheva edhe të shpia. Nga zanë gjandarm, bezhete, bezhete, që ta ishte ude? Sërbisht në mikë napolje. Unë edhe thash, nuk jemi ti i morë kur zjo, asë nuk jemi ti i dhonë dishka. Kri pas ka dhonë jetën e vetë, edhe së më boni sabër mu në shpije për jam, e ma boni mua në edhe një që thaj, shto plaqesh, koj një jetë, no? Tha ima tha, dofta tha ovako, prifta, që i thëmë jo tha prifta. Ka se këmë pas jaran, i mosëm, ten pikën e funit, jaran, bërë dhe ten pikën e funit. Vallaj këmë kojtën edhe shumë herë koj, Kjo vraj, këtë popli kanë kallë për tëmë. E mi konë kishë, mi konë 2-300 vetë, pri këtë në hije s'ka nërë, pri pe, pi gjako, pi kamës, që ka nërë aty. Në dhomën e ti të punës e kishtë grumbulluar materialet të vlerëshme, pohon mesë e ti. E provokojnë të adorëzoj qilësa të gjoja për të marrë masa sigurimi e pastaj për t'i azjasuar më letë ato dokumente. Shtjefni shkroj shumë, por fati i doshkrineve ende mbetet anonim. Kom marrë libra të sene, krejti kom shemi një sobë. Atere, po më thojnë, pad ma cilësat, zëndarët, sa shunë e sa shja. Dë ti japish, jo dhe la sa shpamë një tja. Unë nuk japë sa shparë, sa shdi kush këtu, sa shpri bdhece, pristave. Erë këneti katunit, këtë plak. Pa dhe cilësat i kanë shtina ta. Pa dhe cilësat, sa shvala sa shio kur. Nuk i jap gjallë, pri gjallë i kur. Atere ka arë pristi pes, dhe gani. E ka arë i pesh dhe një dëveci. Ja kom bëte sen cilësat. Për ta kamufluar vrasjen, pushtetin dërmerë procese gjyqësore. I denon të pafajshmit. Kjo kopje procesit e ilustron më mirë situatën dhe gënjeshtrat e policisë së kohës. Atë natë i shkuar në farë përgaditje, sa ta njerës kërë këshin pas në mbytë atone, ishin konë të veshën me tesha komptare të lëmionëve. Kapuqit e rafsh, edhe të ujet, edhe ketë, ata gjurdinet të lëmionëve. Edhe ata pasën pas dash aty se ko kanë pas në syjë, që jënë konë si bashkëpunuse e Gjeçovit, kanë pas rast që jetë natë me qurë dhe me veshë që të tesha, me avlon që të pushë, që këta mëtën Gjeçovit. Ka dhe premtime, pastaj presione, së fundi intriga, rëtë të vrasje një zore. E më bëmë ne, në kanë sëshit, në herën aty, komisia në në vesin që shukon puna, në edhe tu se me kalzua të herë edhe me ditë, shka për jeshe që zdishëm. Rokë jo konë edhe unë në dy. E këj një matë matë në sot në bërderën që mi janë, një matë matë natën, ditë që natë për natën, bërë njëherë njëtë, dyherë njëtë bëjke laki, që imi shkua, imi sot ditë. I thanë ata, burit tenë. Me qite e lekës ti me pështu, mos me shku ti në burg. E kjo ka thonë, ja, une nuk muj me marrë gjinën në qafë. Nëse kom shpirt, ja, më kemi i në burg në dashtë. Atërë më kam firë mu, profekti, shkova une. E tha, kazi ti, kazi da ga e vonë, kazi u bio. Rekon viste ga kozvali, viste ga ubili. Si shumë komunist e progresist kosovar, Zeplush Marku, Ilija Krasojevic,
e Jok Cermjani, edhe Gjeçovi ra viktim e politikës së regjimit hegemonistës serbomal, si viktim e diktaturës së 6 janarit 1929. Një shkollë në Zym e një rrugë në Prizren mbajnë me krenari emrën e Shtjefën Gjeçovit. Nga vitin 1972, manifestimet letrare të Hasit si takimet e Gjeçovit u bën në tradicionale e rapsodi popullor furi edhe këtë këngë për të. Pra e me rikëfyër kështu në studio të arkivit, këtu në Radio Televizion e Kosovës, për të vazhduar bisedën për atë Shtjefën Gjeçovin. Atëherë, kemi parë një dokumentar se si ka qenë jeta ti dhe me disa faktet të cilat sigurisht i kanë harruar shumë prej brezave të rinë, se kush ka qenë atë Shtjefën Gjeçovi. Në moshë të re, ai është të marë, si që thatë dhe ju, me kishën dhe shkëvjoj studimet për prift. Më pas, që ka shtyri Shtjefën Gjeçovi të vazhdojnë të shkollojë në Bosnje në mësimet të mëtejme? Në Bosnje është shkollu për mështarë, sepse në Shqipëri në Trëshan ka qenë vetëm shkolla mesme për mështarë. Kërse studimet i ka bëha në Kreshev, në Fojnicë, në Livno, në Plehan, ofër Dërventës, anë e në shkollohë dhe atje ka kry fakultetit, pas taj është këthyre në shërbimin e parë, dhe më thënë, dhe është shugurue për mështar në Trashan, dhe ka majtë meshën e parë. Nga aty kalonë në Kosovë, dhe vjenë në Zlakoqan, në viti 1897, 96 në ka kry fakultetit, dhe më thënë, dhe është shuguru prift. 97 vjenë në Pej, familitari Pejës. Edhe nga aty, ka mbajt mesh edhe në Zlakoqan edhe në Gjlogjan të Pejës. Dhe në Zlakoqan... Njëkosisht ka shërbjër dhe simsus në këto vende ku ka qenë? Aty për duhet të ashtalë, sepse në Zlakoqan, ku i kishte pasë njështë një udinin asë shkrim asë lizim, dhe aj në meshën e parë që mbajti në Zlakoqan, lëshoj kushtrimin që të hapim shkolla. Dhe aj hapi shkolla në Zlakoqan.
pra në vitin 1897, është hap shkolla në Zlagoçan për Shtjefën Gjeçovit. Dhe I të bëjnë nxënësit, kishte të interesuar, dhe për në një kohë më vonë, e kanë transferuar në vendet e tjera, e ka shërbyer pasoj në për vendet. Dikon në 21 vende ka leviz në për trojët shqiptare. Cilat ishin lidhjet e tia me Fajkonicën atë kohë? Jo, Fajkonicën ai kishte vetëm letër këmbim edhe vetëm është takuar në kurbin njërë kur ka ardhën ai safiri tina dhe është befasuar me ata që ka po ata ai në qelen, në shtëpin ku ka jetu, është të quen ato. Kër ka po këtë ato eksponata që kishte mbledhë në për vendi ka kishte gjurmue. Në dhënë arkeologjike, por edhe etnografike, se ai është marrë edhe me etnografi, përveç ato që ka marrë që është ka shenua për kanonin e këtë vajgjinit e ka shenua për gjonat historike tjere tjera. Se një kundin ka 75 vepra, 20 të shka janë të botuara, të tjera tjene janë edhe të pa botuara. Po, kësi se ka qenë Gjeçovi. Ju thatë që ai ishte, faktikisht kishte studiuar për arkeologjin. Jo, nuk ka studiuar. Apo kishte një urim më të madh për arkeologjin. Hobi, po. E ka preokupuar. Kjo është hyrje që të shkonte në trevat, për shembull, të Hasit më pas, më vonë, apo ka pas arsye të tjera? Jo, jo. Ai nuk ka mujtë me zgjedhë, se prifë në të dhësët e kësa ditë, së për të zgjedhën vendin ku shërbejnë. Po, ku e dërgoni për zhvija, dhe të të dhe, është ka posë rendin e vetë, është të isoj. Po, e ku dhe që ka shku, është marrë me atë, e ka studiu vendin, edhe është marrë me arkeologi, etnografie, për popull, për njerëz të vjetër, ka mbledhë rritet ndryshme, doke, pralla, legenda, ka mbledhë dhe të mbajtër atë men nga kanoni i lekë dukajgjinit që ma vonë, është pak zhvësi kanoni i lekë dukajgjinit, por drejtën zakonore dhe të të kam ledhe dhe ka botu në Albania, pjes kështu ka botu, cilë është edhe përkëthyve në Gjermanisht, edhe shumë ponimet e ti arkeologike që janë përkëthyve edhe në Gjermanisht, edhe në vitin 1923, Universiteti Leipzigut, për kontribut në shkencë. Kështë të shpallë dërë honoris kauzë? E shpallë honoris kauzë, dhe të të përmerita në shkencë, dhe në se kemi dhe sëtë të rangët të ti që dhe Evropa të apranar një titull dhe sësoj në aspirin shkëndësor e ka pjarë. Ishte në shënjestër të sërve për ta eliminuar gjatë gjithë kohës? Shiko, sa shkruante? Se kara ajë në shënjestër për njëkjes të pushtetit, edhe në Shqipëri dhe Kënej. Ta është për thejmë Shqipëri, se dhe një dhëmë dhe s'ka eksistu, dhe më dhe ka eksistu njërë për jajtë. Por, shiko, problemi nëmër një që ka bo aji, përshka është për njek, është një kohën e zogut, sepse ka bo një tentim shumë interesant për t'i bashku dy kishat, ortodoxe dhe katolike. Këtu ka qenë problemi ti. Dhe greket kanë synuar që mështë bo një gjoha t'il me ndikimin e tyre të ortodoxet në Shqipëri, si kurse edhe të ortodoxet këtë pjesë verjore që kanë pas këta Malizia dhe Serbia, që nuk kanë dashtë që të bojnë ato opozionimi. Dhe kjo ka qenë përnjene përnjekja atina që e kanë qitë në Kosovë. Këto problemi pëse është përnjekë nuk ka baj, se s'ka përnë këtë në pështetit një shka tjetër. Përveç e i ka marrë pjesë në kuvendin e Kurbinit, të ka marrë pjesë, do thëtë në luftën e Vlorës, e i ka pasë dhe armën, dhe si meshtare ka ndritë dhe armën, dhe i ka bashkuar, për shumë, me shpendit në Vlorë, bashkë me te kanë shkuar edhe në luftë, edhe pse meshtarit nuk i lejuat me marrë pjesë luftë, po e të thëtë ka vludin gjak shqiptari, edhe pra ata edhe është marrë me ato. Për këta edhe ka qeni pëshum disa erë për detyrës. Ka qenë i pëshumë? Po, ka qenë disa herë i pëshumë për detyrës. Për shta ka qenë i pëshumë edhe në zarë. Kërë kanë për njekë, më dhe një kërë, një ka mujtë, po këthy, në në kanë qurë në limë. Po, ka veprimtari atë të parë. Patriotike, po, atë të kërë. Dhe atje madhe ka shërbyu një pjesë, kërë kanë lërgu për i zarës, se 6 mujtë ka shërbyu të arbërës të zarës. Më dhe, si pa dëshërushëm, se është marrë me veprimtari tjetër, e kanë qurë në Livno, në Hercegovinë. Do në kam qenë atje në Livno, kam pa që ka bo atje. Unë i kam hasë, endës është temë këtu, po përdu të thëmë, kam hasë dy vepra të ti. Njën është një album me fotografi, 120 fotografi, në kopertinë shkruën armë dhe veshje shqiptare. Edhe është një nëshkrim i ti. Kryesisht fotografit janë të Marupit. Marupit? Po, kryesisht janë tina, po janë fotografi në teknikët bardezin, kuptuat. Edhe një liber tjetër, ndërshkrim, kronika. Kërë një 100 faqe, formatit A4, dhe është këtë sërët me dore shkru me dhe vërën tekst. Ti këthejme për njerë veprimtarisë të ti
sa I përket arsimit dhe kontributit ti në arsim. Ju thatë që ku ka shku është inkuadruar në arsim. Ka pas raste që ka hapur edhe shkolla në vendet e ndryshme? Po, po. Do të në shumicën për këtyre vendeve, një 21 vendeve që ka lëviz, ju në 20 vende ka hapur të ka gjetë shkolla të hapura, 11 I ka hapur ai. 11. Po tjerat I ka gjetë hapura, po ka qenë në rajonin e Kosovës apo ka qenë jo, në gjithë trojë shqiptare. Në gjithë trojë shqiptare. Në gjithë trojë shqiptare. Përbëlia dhe Zara është në çatë hem. Në çatë numër. Dhe ai apo nuk më dhan kontributin e tij. Shumica e shkollave kanë vepruar në kuadër të kishës, kuptohet. Sepse ka qenë çfarë ka qenë pushteti dhe nuk ka mundësi të bëjë jashtë asaj. Duhet të kuptojmë se ai ka qenë edhe mësues vende vende legale, vende vende ilegale. Madhena, vende vende shkollet e tina nuk kanë qenë legale, por kanë qenë edhe për njëkuna. Madhena, në zonësit e ti kanë qenë të moshove të ndryshme. Ka pas në zonë që ka qenë matë vjetër se vetë Gjeçovi. Si kanë shku me mësu, shkrim në lëzim. Kësisoj ka qenë shkollet e tila dhe në kohën e tina. Në i dhe më thonë që ka shku brez të një moshe. Do të vazhdojmë pra bisedën, por të shojmë një kronik të realizuar në teren, sa I përket vendit ku shërbeu së fundi, para së vdekjes apo para eliminimit të tij fizik në zym të Hazit. Të shohim kronikën realizuar nga Mirveta Gjami dhe pastaj do të kthehemi prapë në studio për të folur për Shtjefën Gjeçovin. Fshati I zymi I Hazit shtrihet nën hijen e pashtrikut plak. Gjiri I tij ka nxjerr shumë figura të shquara adhetare. Sa po të futesh në fshat, për shëndetin e parë mund të bëni me shtatoren e atë Shtjefën Gjeçovit. Për të vazhduar më tutje, drejt lagjës së Karashën Gjergjit, ku ndodhet Murana ku pushojnë e ishtrat e ti. Deri të kjo objektiv jetër në shoqëron në studiuesi e historisë, plaku I urte I palodhur I zymit Nikol Kërhanaj. Me shumë pasion ai na rrëfen mbi veprimtarinë e Gjeçovit, rëndësin që ka kjo muran për zymjanët dhe gjithë kombin ton. Kjo ka një rëndësi të madhe sepse ruan njeriun, personin, adhetarin e fuqishëm që ka qenë I njohur në gjithë trojet edhe kulturën shqiptare për historinë e vendit, për trashëgiminë kulturore, për adetet e zakonit e popullit ton, e sidomos për mbledhjen e kanunit të Lek Duaqinit, të cilën e ka botuar në vitin 1933, pas vdekjes së tij në vitin 1933. Zymi ruan edhe reliket të tjera të atë Shtjefën Gjeçovit. Në këtë muran ruan rritet e buzmit, rritet e shëngjergjit e shumë festave të tjera fetare që janë specifike vetëm për zymin. Ti kemi dy arkat Gjeçovit, të cilat I ka bërë nga vendin në vend me kali, sepse janë dashur të ruaj, të ruaj shënimit e veta, të bashkoj, të tuboj, manej, ashtë tavolina, treza e Gjeçovit, po edhe të tjerve, po më gjithë, atë Gjeçovit ku ka shkru, ka vepru, ka punu, edhe ku ka majtë mësim me nëzansët e vetë, mësimin fetare, por edhe mësime tjera. Për balë muranës e Shtjefën Gjeçovit, poshtë degve të lisave shekullor, pushojnë edhe adetari Anton Pashku, Katerina Josipi, sopranja njohore asaj kohe Hermine Lekaj, e të tjerë. Deri në vitin 1985, në zymë ka ekzistuar edhe shtëpia vjetër e Gjeçovit, por në të fshat nuk ka ngelur asë një gjurë me saj. Këtë vit komuna e Prizrenit ka vendosur që të bëjë rindërtimin e shtëpisë ti. Sigurisht që hartuesit e projekt kanë propozuar një projekt mirë, një projekt të rëndësisë së veçantë dhe kemi bashkëpunuar ngusht edhe me qendrën rajonale të trashëgimisë kulturore e cila ka dhënë mendimin e vet rreth këtij projekti dhe jemi në fazën thash të shpallës së tenderit. Besojmë që në ditët në vijim edhe operatori ekonomik do ta merr këtë projekt dhe do të fillojë realizimi I projektit për ndërtimin e shtëpisë së Shtjefën Gjeçovit në fshatin Zym të Hazit. Zymi I kohë më parë është quajtur edhe Roma e vogël. I takon komunës së Prizrenit, ka një pejzazh manitës, me lisa të mëdhenje të moçëm, amfiteatrin e Gjeçovit, kishën e zonjës së Hasit, obeliskun e strehimit të priftrinjve, të abetares së zymit e shumë objekte të tjera të rëndësisë veçantë. Me restaurimin e shtëpisë Katarina Josipit dhe rindërtimin e shtëpisë Gjeçovit,
Zymit do të shtohen edhe dy objekte të reja, që lënë shumë për të dëshiruar për të gjithë vizitorët. Atëherë të ndëruar shikues, jemi rikthyer kështu, pasi pam një kronik të realizuar tash në ditët e sotme në Zym të Hasi ku shërbeu për një kohë të gjatë atë Shtjefën Gjeçovi si mësues dhe si prift në këtë vend. Më intereson të di më shumë në ato vitet e fundit të vdekjes apo të eliminimit apo të vrasjes së tij, ka shërbyer në Zym të Hasit. Dhe nga kjo trevë natyrisht ka pasur shumë emra të njohur si veprimtar, adhëtar apo edhe artist të njohur dhe shkrimtar. Ka pas rast që Gjeçovi të jetë mësues i ndonjërit për këtyre? Po, para se të kaloj aty, do të them një dy fjalë rreth kontributit tina në arsim. Gjeçovi është themelues i bibliotekës shkollore. Është themelues i ekskurzionit shkollor. Edhe është themelues i një lloj arkivi arkeologjik që ka bërë në kohën e tij në kuadrin e një shkollës në Shkodër. Do thotë përveç këtyre, plus asaj sërish që ka edhe veprën mënera prezës edhe një agimi gjyditris që mund të konsiderojmë se janë edhe tekste shkollore. Janë si bazë që kanë filluar tekstet shkollore të shqiptarëve. Tash do të kalojmë në temën tjetër. Me ardhjen e tij në Zym, ekziston të shkolla. Është gabim që thuhet dikon se s'ka ekzistuar shkolla. Shkolla ka ekzistuar në Zym. Më herët ka ekzistuar. Po, ka ekzistuar dhe ka funksionuar, po ka qenë në gjuhën serbe. Kjo është problemi. Dhe aty Gjeçovi është angazhuar me mbajt mësimin fetar bashkë me Mulla Mustafën e Mamushës. Edhe ta kanë qenë shumë shokë të mirë. Gjeçovi me Mulla Mustafën. Po, mirë po, çka kanë gjë? Këta që të dytë gjatë kohës mësimit fetar nuk kanë bërë mësim fetar, sa kanë dhënë mësim gjuhën shqipe. Dhe nuk kanë njoftuar me historinë, me kulturën, me tjera tjera, nuk kanë bërë vetëm atë çështën fetare. Dhe këtë e ka hetuar mësuesi Stanimirović, që po bën atë. Ai ishte pjesë e asaj shkolle. Po, ai morte mësimin serbisht. Dhe ai e ka hetuar. Pastaj ja ka tërheqë vetën që ky ishte mos me bën mësim gjuhën, do të thotë për kulturën shqiptare dhe çfarë bën. Thuën njerëzit dhe nxënësit e tina, unë këmë pas rastin me bisedu me 32 nxënës, kur kanë qenë gjallë në 7 nishe e tjera, dhe e vonë, dhe 2004 në kërëm dhe i dytë fundit, edhe ata të regonin se ka qenë pak gjak nxënët, edhe i ka reagu në ate, edhe i ka përgjuhë nxënësit rrugës ka kanarë në shkollë, cilët i ka shti mësusi që të flasin sërbisht, komunikojnë me zveti sërbisht, edhe nxënësve kjo të rejsh veti që më sfalni sërbisht ma, se nuk është gjuhën juna, dhe këtu ka qenë problemi pse ka asë dherite, ka arë dherite mësë parvesh. Dhe me... Të thot një tendencë e sërbe për të futë gjuhën sërbe... Po, mësimin petarë leta e lanë, mësimin petarë, po, leta e leta, leta jetë në gjuhën Shqipërë, mësimin petarë, po, më dalin ka ona shkencës që më stetojnë atë kushtuar në bilinë. Kjo është mund shere që e ditë e vrasja... Këtu, këtë e qenë mund shere që ka artë bëndenit të vrasja. Përveç kjo është problemi kryesor që ka. Si përshkruhet vrasja atina në atë kohë? Me 13 tetor, ka qenë ditë e diele, të vitit 1929. Kjo është ngatru me mësusin Mahirat, me Stanimirovićin. Por në mramje, gjandarët ja kanë qurë një ftes në Kigish që të shkojnë te prefekti në Prizren. Dhe kjo ka marrë ftesën e dyrësht për i tyne dhe ka shku në esin në Prizren. Udhëtimin për Prizren e ka bo me Frok Pec Berishën, që ka qenë punëtor i zyrës vendit, tash po e qenë i zyrës vendit, dhe ka qenë me Shrek Kërhanajn, ka qenë kurir i shkollës Zymit. Nga ta ka dhëtu. Dhe është e emru të Bogdanović, është qujtë të prefekti i Prizrenit. Dhe ka sonë që është kam thirë. Qëllimi ka qenë me qitë për Zymit, që përse pas reagim Zymit në të pomenë me reagurën në rrasir e ti. Dhe ka jetu i problemin që si është. Dhe ka është këthy, po është me të dytë ata njerës, në Lendovici i është bo prita parë, por nuk kanë pas guzimin mi dalë për bëllë. Prita dytë i e bo në urtë krajkut. E pastaj... Ju tha që ka hutuar gjithmonë me armë dhe i vetë? A ka pas armë? Nuk ka pas armë. A në atë kusë ka pas armë? Jo, në atë kusë, nuk ka pas armë. Edhe në krajkë është nalë shëjfë kërhana i të mishë të vetë, ka shenë një djali ri.
Arnold, kërë kërë se ka ditë se që ka ka menjo, se do të kështë të ndrodhë rrugën. Po, edhe ka Arnold përpjet në vendin Rezina. Aty ka kërë isë pushka. Edhe aj, ka ra prej kalit. Tash janë dy thanje, frëk 5 berisha, drejt post. Abdeke, që ka dhëtu më ta, më thashtë e që ka qenë në kali. Ma vonë, dhe dalin dhe nëzës të thonë, s'ka qenë në kali. Po e marë, pa e ka ra në tukë. Kjo është problemi edhe se, që të gjithë kanë thonë se plume i pare ka godit, mbi veto dhe në synit djallët. Edhe me rastin që ka ra në tukë, frëk 5 berisha ka marë pozitën, se zemë kërë ka jetu ka zarë plume. Po. Ka marë pozitën, po ushtima në Lugin, ka qitë se në gjithë rana, e ka marë përkuna zi, me shpinë për tynë. Po, që kanë gjo, kërë në atë moment, ka shti dorën ma, në në Veladon, dhe e kanë zirë flamurin komtar me cilin ka pas kërëndore në pështilë. Gjeçovi. Gjeçovi, edhe ka tentu me nëllë gjakur në visinin e djathtë. Trifunovici, një sërbë, gjandarë, Për e safë me i kara dhe be 5 herë me revolu. A i kështë shtjetë nga larkësia? Jo, larkësia kanë qenë Jenka Jonuzi, ka qenë, të shtirë pak me kujtu këjtë emna, dhe është, janë tre goran, një sërbë, edhe ka qenë edhe një shqiptar, pa dëshirën e ti, nuk kam qenë me a thonë emrin, unë i kom bisedu me atë person, sepse nuk është vrasës, nuk e konsiderën që në vrasës, ka marrë pjesë e ka qenë 16 vjeqarë, bajtë si familjës, edhe e kanë marrë me dhonë, qitë të në ty, njërës, e ka qenë për fshatit gjunaj, njërës që fshatit zëmë dhe gjunaj të bojnë në shtimet në bi baza fetare që lëftojnë atër në zëllë. Pra në nga nuk është vrasës, edhe aj ka shti, pa e mështë e këmë pshelë dy svitë dhe këmë bajtë pak në altë, të është njërë i për katër plumave e ka godit farin, atë gjëqëve, një plume ka godit. Si për të gjitha gjosë, do të jetë aj Trifunovicit. Nësës është këj Jenka Jonuzit, ose këti tjetërit, këtëre dy goral me tjeshe, të është këtë Sadikovici edhe një, s'po kujtojnë këtë rasame. Po, kjo është prita. Ma vonë, kërën bojnë gjukimet, janë marrë njerëz pa lidhje, se nuk kanë pas bëjnë me vrasjen e ti. Janë marrë pa lidhje. Unë të thashë, kënë pas rrasë për bisedu me, nëse e marrëm që ka marrë pjesë në atë vrasje aty, po e nuk, në në kësi nuk e kemi konsideru asë një herë si vrasës. Nuk ka se, jo bëllë dëshirë. Pa e marrë prasishë. Këthemi të Gjeçovi, në zëmë, përveç që është ka kontribu në shkollë, është marrë me gjurëmi me arkeologjike, etnografike, edhe aty ka pasë të ndikon rrëth 500 eksponate të arkeologjike që i ka pëndëzëm. Por në bitë gjitha, cilat i ka bartë pande në Shkodrë, kanë që në Shkodrë e ti është hapë muzeu i ti, në bunë. Por në zëmë ka pasë një kontribu të tjetër. A i vazhdimisht janë dy arka të ti, në zëmë edhe sëtë. Me cilat ka bajtë libra, prej Shqipëri s'ka pru. Kryesisht abitare. Është baba i Nezmir Pagarushës, ka qenë mësus. A i ka ardhë nga bartë për atyit me kalli ato libra dhe ka qutë anena, ka ardhë në Malisheve, sa anena të... Janë shpërnda libra. Janë shpërnda nga të. Kuj ka prude aty, ma dhe të tjerët i kanë marrë për tina dhe kështu që janë shpërnda libra për Shtjefën Gjeçovit. Është merit edhe për këtë në aspektin në hërsim. Atër, falimderë shumë që ishtë në studio për të folur pak për atë Shtjefën Gjeçovit. Po besoj që koha ishte e limituar sa i përket këtij misioni. Gjithsesi të falenderoj për gjithë ato që na solli ato detaje të cilat sigurisht nuk i kemi ditur. Falenderoj edhe juve dhe televizionin që po i kushton kujdes her pas here jo vetëm kësaj figure, por edhe shumë figurave të tjera. Atë faleminderit edhe një herë për kontributin tuaj. Të ndëruar shikues, kjo ishte tëra e përgatitur për misionin Arkivi në RTK. Emisionin Arkivi do të mund ta ndiqni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube apo edhe reprizën e cila është dielave nga ora 13:15 minuta. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshin në javën tjetër në po të njëjtën kohë në emision Arkivi.